Afrim Morina nga fshati Hodonoc i Kamenicës ka mbushur 45 vjet, ka një fëmijë dhe është i papunë. Një dhunti e tij është mban mend shumë. Bile, ai në memorien e tij ka regjistruar 300.000 numra të tabelave të automjeteve kudo në Kosovë para dhe pas lufte. Mban mend edhe targat e automjeteve të zyrtarëve të lartë shtetëror, por edhe atyre komunal dhe estradës kosovare. 300.000 me ato para luftës që unë konë edhe që shti, cila komuni ka tabelat e veta, nuk më përzihen kur. Ato një herë këshyri mos e harroj se jam ka mjetë. Telefonit sa i mon me? 8500. Që ato muj me thonën, edhe 85.000 për 8500, sa që ata njerë që i njofë që me kanë dhonë numrin, më në s'harrohet më. Ta e për ndryshe numri i telefonit tonë 145 051. 5 numrat kuvendit dhe të kujt janë? 01 716 ta Xhavit Halitit. Tjetër? 01 399 KS është i, po, Lutfi Hazirit, deputetit. 01 769 PD është i Jatina të Pejës. Pa Lekaj. Pa Lekaj. 01 769 AK është i Jatina Reqica. 5 numrat telefonit deputetëve apo deputeteve? 045 376 412. Vjosa Osmani. 045 399 622 është e asajna tjetrës së Gjilanit, Lirie Kajtazi. Ka të 999 33 u konën i presidentit Ibrahim Rugova, seftë, para luftës. Tjetër? Jo, presidentit 889, 889 16 të Jakup Krasniqit. Po ashtu është efektiv edhe për numrat e autoriteteve lokale dhe targat e automjeteve të tyre. 388 622 është i Shaip Zërdullit. I Begzatit 06 672 CI është. Banorët e fshatrave të Kamenicës thonë se Afrimi mban mend edhe numra para 20 vitesh si dhe targat e automjeteve. Afrimi i mon pi moshës re i mon numra gjithmonë. Gjithmonë i mon men. Edhe ato kur nuk e harron. Kur e ka pa një karton që se ka pa para 20 vjetë sot e din. Hajtë kërkoja një numër. Numrin e telefonit tem, hajde. 220 741. Golf dyshit. Ka tjerë jam shqisë, ha? Po. I kujna? I Sadrijës. Oh, 06 912 CI. Po, pra. 219 71 u konë para luftës. Gjyre që para luftës. Para 25 vjetë u konë Po, më tepër. po. Ka vitet e 90 u konë. So i ka keci këtë numrin? 930 741. A paraqiten? Po. Afrimi ka deklaruar se kur ishte i vogël spontanisht i ka ardhur kjo dhunti nga Zoti, ai ka thënë se mban mend edhe tabelat e vjetra të automjeteve të kohës së ish Jugosllavisë me parashtresën P, R, G, L, U, R e tjera.